qytetarët do të shprehin atë pakënaqësitë e tyre ndaj pushtetit vendor apo kërkesat e 4 vite të ardhshme, ndërkohë kandidati do të paraqesë sugjerimet e tij, do të paraqesë idetë e tija se si do të menaxhojë Bashkinë e Shkodrës në 4 vitet e ardhshme. Unë si moderator do të sigurohem dhe do të mundohem që debati të jetë i ndershëm, të jetë pyetje për gjithë secilin prej pjesëmarrësve në takim që mund t'i adresohen kandidatit. Ju ngaroj që të kemi një debat të mirë, edhe me pyetje sa më ngasmuese, sepse në shumë fundit edhe kandidatët përduan. Sot do jetë me ne zoti Benet Breci, kandidati i Partisë Socialiste. Melita, mirë se erdhe. Faleminderit për invitimin. Jam i gatshëm për të përgjigjur pyetjeve dhe sa më shumë ngacmues, aq më shumë prodhoj edhe ide edhe të angazhohem. Ju bëj ditur se këtë takim platformën do të mund ta ndjekim edhe online në kohë reale në faqen fetare në Facebook të rrjetit përballë ofertave politike. Përpara se të nisim prezantimin e platformave, lejoni të marr 2 minuta kohë, do të prezantojmë se çfarë është POP. POP është përballja e ofertave politike, përdoret nga 12 organizata aktive në gjithë Shqipërinë, dhe mbështetet nga Hall of Fame, International Center dhe National Endowment for Democracy. Përfaqësuese e rrjetit në Bashkinë e Shkodrës së shoqata intelektuale të ri shpejt që kanë organizuar edhe takimin sot. Përfaqësia e ofertave politike synon të rrisë debatin publik dhe informacionin tek qytetarët dhe orientimin e platformave dhe nevojave dhe projekteve të tyre, si dhe të forcojë në farë mënyrë edhe demokracinë shqiptare, duke nxjerrur transparencën dhe llogaridhënien. Dhe programet e ngjashme janë organizuar nga rrjeti POP në 3 zgjedhjet e fundit lokale në vendin tonë, 2015, 2019 dhe zgjedhjet e pjesëme lokale të vitit të kaluar. Në përmbushje të këtij objektivi, sot do të trajtojmë edhe kontratën sociale 2023, kontratën sociale për zgjedhjet e majit, ajo është hartuar mbi bazën e prioriteteve të qytetarëve të mbledhura në forma të ndryshme, me sondazhe, me pyetje, me grupe të cilat janë anketuar gjatë kësaj periudhe, të cilët kanë shprehur edhe idetë e tyre se si duhet të menaxhohet Bashkia e Shkodrës apo çfarë problemesh duhet të trajtohet gjatë kësaj periudhe. Prandaj për këtë arsye në pjesën e parë fundit do të dëshirojmë të dëgjojmë planet tuaja zoti Beci për adresimin e këtyre prioriteteve, ndërkohë që në pjesën e dytë të forumit do të kemi edhe pyetje të përgjithshme nga salla. Siç u kemi informuar edhe më herët, ne kemi realizuar një listë të prioriteteve të qytetarëve, të cilat mendojmë se janë zbatuar në radhën kohore të këtyre 4 viteve, në rast se ju zoti Beci do të jeni fitues për zgjedhjeve. Do të vijmë me prioritetet e kontratës, ku do të na ndihmojë kolegja Ganimet e Përseku, do t'i prezantojë gjitha, dhe pastaj ne pas ne diskutojmë edhe me katër. Përshëndetje gjithë, unë jam Ganimet e Përseku, përfaqësuese e shoqatës intelektuale të ri Shpresë. Këto prioritete janë krijuar si rezultat i fokus grupeve dhe takimeve të ndryshme që ne kemi realizuar me banorët në qytetin e Shkodrës, në Ministrinë Administrative, po edhe në klinikë në shkollat e qytetit dhe Ministrinë Administrative. Unë me njëherë do të filloj me prezantimin e prioritetit të parë, i cili lidhet me forcimin e demokracisë vendore dhe avancimin i agjendës së integrimit evropian në nivel vendor. Krijimi i një strategjie të re në shpërndarjen e informacionit, kryesisht për ato që lidhen ngushëtësisht me interesat e qytetarëve dhe ndikimin e jetës së tyre, si për shembull programe të ndryshme të nxitjes së funksionimit, biznesit, trajnimit e tjerë. Duke vijuar në mirëmbajtjen e faqes së internetit me publicimin e informacionit lehtësisht aksesueshëm, të përgjithësuar me gjithë informacionet e nevojshme që nuk kanë nevojë për kërkesë, si dhe fuqizimin e mekanizmave komunitar të përfaqësimit, ku bëjmë pjesë Këshilli Vendor i Rinisë dhe ndikimi i tij në politikat vendore të rinj, fuqizimi i këshillave vendore lokale si mekanizëm konsultues dhe monitorues i politikave rinore, si dhe Këshilli Vendor i Sigurisë Publike. Në lidhje me këtë prioritet, zoti Benet Breci, ne dënonim që të kishim komentin tuaj se cilat do të jenë planet e ardhshme. Nëse jam për mendimin tim, problemi i Këshillit Rinor në fakt, konceptualisht është problemi që ka të bëjë me komunikimin, me bashkëpunimin, është problem që ka të bëjë me transparencën, është problem që ka të bëjë me vendimarrjen. Unë Këshillin Rinor mendoj si një organ
jashtëzakonisht rëndësishme për të shkëputur, për të shkëmbyer ide dhe plane pune konkrete. Ajo që më buroi nga një këshill rinor, nga diskutimet me të, është jashtëzakonisht e rëndësishme për vendimarrjen e mëtejshme të bashkisë, të kryeBashkiakut. Në gjithë konceptin tim të punëve që kam bërë deri tani, edhe në institucione të tjera, hapja dhe bashkëpunimi është elementi kryesor i suksesit që unë mendoj që kam pas. Dhe për rinin mendoj se kjo është një element shumë rëndësishëm. Në programin që keni, ta shikoni, si ne gjeni në website, midis tjerave është koncepti i hapjes. Me pak shaka dy duhet kam thënë bashkia do të jetë e hapur. Por së pari bashkia do të jetë e hapur me rinin. Me rinin, për të cilën sot mendoj se ka mungesat më të mëdha sot, ose ofertën më të vogël për të nga bashkia. Që të hapet bashkia, do të thotë njerë figurativisht hapet dera e bashkisë. Dera e bashkisë sot është mbyllur edhe virtualisht. Sot ka një derë bashkia të madhe të mbyllur ku do të hysh nga mbrapa. E them si shenjë për të kuptuar mentalitetin. Në Bashkinë Shkodrës, jo vetëm që ti do të jesh të hysh, e do të jesh i mirë pritur. Dhe ku të gjesh të kesh gati një rini e cila do të diskutojë me ty. Dhe do të flasim me kryetarin e bashkisë. Kështu që për mua një rinor, që përfaqëson një element të rëndësishëm të vendimarrjes. Për arsye se ti kur nuk u marrësh vendime të qarta dhe të sakta, pa pasur një partner të qartë për problemet e tia dhe me një energji të jashtëzakonshme, siç është rinia, e cila e di shumë mirë se çfarë duhet. I di shumë mirë që ka nevojë për të mbështetur për punësim. E di shumë mirë se ka nevojë për të pasur pak më shumë ambiente sportive. E di shumë mirë që ka nevojë për transparencë. Këto është shumë lidhur. Do të mendoj se si komponent jashtëzakonisht e rëndësishëm. E mendoj që për mua kjo është në parim një nga gjërat kryesore të suksesit të një bashkie. Bashkëpunimi, krijimi i këshillit rinor, ndihma, dhënia e granteve, zgjidhja e punësimit dhe transparencë. Nëse jam i saktë ose nëse do të vazhdojmë më të saktë. Jo të krijoni një këshill rinor, por si do të siguroni që këto këshilla apo sugjerimet të rinj të Shkodrës janë pjesë e vendimarrjes tuaj në bashki, ose të keni ndikim në vendimin që merrni edhe ju në rast se do të jeni pas 14 majit, por edhe në këshillin bashkëk. E para është vullneti. Më besoni, nëse keni vullnetin dhe qartësisht mënyrën e të menduarit për ta ndërtuar këtë mekanizma të gjendje. Unë nuk mendoj se nuk ka mekanizma, dhe kanë munguar mekanizmat për gjetur dhe realizuar vendimarrjen. Ajo në radhë të parë është çështja e një mentaliteti. Ndryshimi i një mentaliteti. Prandaj thash, kur mentaliteti është hapur, kur mentaliteti ditë të dëgjojë, ditë të marrë propozime, dhe ditë ndërtojë mbi bazën e kësaj, unë jam i sigurt që mekanizmat i gjej, edhe i saktësojnë për të bindur gjitha. Argumenti dhe bashkëpunimi dhe hapja pa diskutim krijojnë mundësinë për ta realizuar. Kështu që nuk po hyjnë në teknikalitetin e realizimit, po ju siguroj se kjo është gjëja më e thjeshtë. Mjafton ta krijojmë formulën, të bisedojmë dhe të kemi dëshirën për ta realizuar. Okej. Unë jam të kaloj te prioriteti i dytë, që lidhet me drejtsinë sociale. Promovimi i barazisë gjinore duke rritur përfaqësimin e grave në nivelet drejtuese dhe duke zbatuar me korrektësi ligjin për barazinë gjinore në ndërrimin e kryesarëve dhe administratorëve. Rritja e vlerës së bonusit të qeras për nënat e divorcuara dhe në fëmijë, viktimat e dhunës në familje, nënat vajzë, si dhe rritja e numrit të profitistëve. Krijimi i aplikacioneve mobile që promovojnë shërbimet e qendrave sociale dhe mundësive të aksesit të programeve që zbatojnë për riabilitimin e viktimave të dhunës në familje. Krijimi i aksesit në infrastrukturë për personat me aftësi të kufizuara për ndërtimin të rampave në hapësira publike, shkolla dhe qendra shëndetësore, si dhe mirëfunksionimi i mekanizmit të koordinuar të referimit kundër dhunës në marrëdhëniet familjare dhe bashkëndrimi i punës së autoriteteve përgjegjëse për menaxhimin e viktimave të dhunës në familje. Po. Tani që të drejtën mua më vjen keq edhe duket e pa të rrushme që ne diskutojmë në 2023 rampa trotuarit, transporti urban, çështje që do të ishin zgjidhur me këtë. Të nuk e them si brete dhe as si koment keq. Por vetëm si konstatim për të kuptuar sa mbrapa jemi. Dhe se sa e domosdoshme është. Dhe sa larg standardeve europiane jemi. Ndoshta standardet kombëtare.
Se këta e shohin të gjithë. Kjo është mungesë. Por unë nuk e shoh si këtë dhe barazi gjinore, unë e shikoj si mekanizma të cilat jo vetëm janë në shërbim, edhe në humanizëm. Po këto në fakt drejtësia në përgjithësi dhe barazia në përgjithësi është element dhe drejtësia në përgjithësi është element i cili ka jep temë shoqërisë, jep motiv shoqërisë, jep respekt shoqërisë. Një shoqëri që s'ka respekt, që s'ka motiv, që s'ka ndjeshmëri humane dhe sociale, nuk është një shoqëri që ecë, është një shoqëri që ndan. Ne kena nevojë për fuqinë dhe për mbështetjen dhe për respektin dhe për barazin si element jo vetëm human, por edhe si element zhvillimor. Qytetet e cila meritojnë të jenë qytetet si çdo të jetë Shkodra, janë ato që kanë respekt për gjitha shtresat, janë ato që ofrojnë barazi për gjitha shtresat. Dhe si e tillë, unë mendoj se kjo është një gjë e bonuar, shumë e bonuar, për cilën ne ja kemi detyrim moral, por edhe si angazhim të shoqërisë. Kështu që e gjej me shumë vëmendje dhe mendoj se kjo nuk ka kosto, nuk ka çmim. Kjo është çështje për kujdes. Kosto shumë pak, krahasim me problemin që të kërkon dhe të krijon ty mungesa këtyre elementeve. Që jemi tek drejtësia sociale dhe kemi shumë zonja që janë drejtuese ndoshta, por edhe janë për herë mbrojtje të grave të dënuara, të grave me probleme nga më të ndryshme, si keni menduar ti mbështesni këto në katër vitet e ardhshme, vetëm që janë gratë të divorcuara, gratë të cilat kanë patur probleme me bashkëshortet e tyre dhe tashmë janë në situatë rrugë. Së pari ne duhet urimi të flasim, dhe të diskutojmë dhe të ndajmë edhe problematikën. Ne kemi disa organizata, kemi shumë organizata të cilat punojnë për të zgjidhur të probleme. Ajo që kam përrejur nga organizatat e si nuk janë shumë të mbështetur nga bashkia ose të koordinuar. Mendoj se ne duhet të përgjigjem se të janë disa nga organizatat që realizojnë. Bashkia do të jetë një instrument mbështetës, motivues dhe bashkëfinancues në rolin që organizatat sot po e bëjnë. Unë jam impresionuar nga roli disa nga organizatave, të cilat me një vullnet të jashtëzakonshëm, në kushte të vështira, kanë arritur të gjendet dhe të sakrifikojnë për të gjendur shtresat në tonë. A problem. Nëse ne ndërtojmë një sistem dhe në besoni, të nuk është çështje që zgjidhen gjërat me një me dy. Nëse ndërtojmë një sistem, bashkia është në gjendje dhe respekton dhe financon dhe bashkëpunon, dhe është në gjendje të ne i zgjidhim probleme sociale pa pas nevojë me zgjidhje nga një. Ne zgjidhim sistemin i cili është në gjendje të zgjidhë problematikat që shfaqet. Por kjo kërkon një menaxhim të sistemuar dhe mbi bazën e bashkëpunimit. Kështu që e kuptoj shumë mirë që ne kemi nevojë të mbështesim disa nga organizatat të cilat kanë zgjidhjet e tyre për këtë problem. Ja vjen libra rezervë që do të shtatën të letë të shpresë. Dhe dohet që të prezentoja lidhje me dy prioritetet e para që prezantuar, dohet të prezentoja punën tonë, që ne u referuam kryesisht në aspektin e zbatimit të ligjit nga Bashkia e Shkodrës. Dhe në aspektin e transparencës, fillimisht konstatuam që ishte një mungesë të thellë transparente, dhe duke vënë në lëvizje do autoritetet ligjë statuese dhe monitoruese, si ishte komisioneri për të informimit, u bëha mundër që këto kriteret e ligjit për të informimit të zbatoheshin dhe në vonë bashkia mori vlerësimin si një bashki transparente. Në ana tjetër, du të prezantoj edhe një betejë tjetër që kemi zhvilluar në lidhje me promovimin e barazisë gjinore. Ligji e ka shumë të qartë që në emrimin e nënkryetarëve duhet respektuar barazia gjinore, ku të paktën një nënkryetar duhet të jetë femër dhe tek administrator, në rreth administratorët të paktën 3 duhet të jenë femra dhe kjo nëse me komisionerin për mbrojtjen kundër diskriminimit gjithmonë kemi marrë drejt, por asnjëherë gjetë mirë kuptim që ky detyrim ligjor të respektohet. Prandaj do të proponim që ndoshta do të ishte ta kishit të vëmendjen tuaj dhe nëse ju të jeni kandidati fitues, do të doshim shumë që
ky detyrim ligjor të respektohet. Po ashtu duhet të them në mendje që jemi në organizatat që morën pjesë në hetimin e ligjit për rinim dhe Këshilli Vendor për përcaktimin e rinis është një detyrim tashmë për ligjin për rinim. Pra besoj që edhe kjo duhet të jetë diçka e detyrueshme dhe e statushme. Faleminderit. Një koment vogël kam për këtë. Unë nuk mendoj fare se një detyrim ligjor mund të realizohet. Nuk mund të kesh ti të fillosh një gjë mbi të drejtë dhe mbi punën kur detyrimi ligjor, detyrimi që detyrimi ligjor nuk realizohet, nuk bën sens. Nuk bën sens. Nëse ti do mos realizosh, mendon se ka një gjë që shkon, apo ti për zotëri ndryshon ligjin, pastaj mos e realizosh. Por nëse ligji është i shkruar dhe ti mendon se s'është rregull, je detyruar ta realizosh. Dhe këtu fillon rregulli, këtu fillon shteti, këtu fillon e drejta jote për të bërë çdo gjë. Kur ti zbaton ligjin, kur ti nuk zbaton ligjin, ti nuk mund të kesh drejt të kërkosh askujt të zbatojë ligjin. Dhe këtu merr fund. Rregulli dhe çdo gjë tjetër. Thjesht një konsiderat në lidhje me këtë gjë, pa dashur të rregull ashtur, po ligji nuk mund të lejojë të zbatohet. Kjo kam parasysh. Pyetjet që kemi në fund me klasin. Po urgjente? Mirë, okay, do prezantoj prioritetet. Okay, do vendin e prioriteti 3 kontakte sociale, për cilin venditja është zhvillimi të qëndrueshëm vendor, që për promovimin e rrugëve natyrore nëpërmjet nxitjes së biznesit dhe punësimit të turizmit në zonat verdetare dhe malore, përmes krijimit të portaleve me profil ekonomik, për shkëllimin e informacionit dhe zhvillimin e programeve të përshtatshme raport të kategorisë. Nxitja e sipërmarrjes krijimore nëpërmjet programeve që ofrojnë grante dhe stimul fiskal për sipërmarrësit e rinj në ngritjen e bizneseve të reja, me qëllim nxitjen e sipërmarrjes së rinjve dhe mbështetjen e tyre. Tani këtu unë mendoj se kemi një kohezion bashkë, edhe me projektet dhe programet që po kam promovuar dhe po mundohen të paraqes gjatë kohës fushatës, por që cilat kam shumë vite që punoj për arsye se edhe në shumë vite të eksperiencës time për 20 vitesh kam qenë në funksion të zhvillimit të qëndrueshëm vendor dhe kam bashkëpunuar në këtë sektor. Ajo që mendoj është që ne, edhe jo që mendoj për që e dim gjithë është që burimet natyrore dhe pasuria jashtëzakonshme natyrore që ne kemi fatin kemi duhet në mënyrë të shfrytëzohet, të përdoret, të përkujdeset dhe të kthehet në një aset, në një zhvillim, në një ekonomi, edhe në një kënaqësi për të gjithë. Kështu që në këtë pikë mendoj se nxitja e sipërmarrjes rinore nëpërmjet programeve dhe granteve apo stimujve të ndryshëm është një detyrim që nuk i bën nder vetëm rinis. Pa diskutim të nder rinis dhe pa diskutim motivohet për gjithë shoqërisë. Dhe mekanizmi i kombinimit të zhvillimit të qëndrueshëm mes një suporti për rinin, e cila në fakt të kthehet shumë fish mbi suportin e ekonomisë. Po të kthehet shumë fish mbi suportin e mirëqenies, mbi angazhimin e rinisë. Kuptoni, nëse ne japim sot shumë pak për rinin, ose shumë pak për zhvillim, as shumë pak për ekonominë, ne kena kthehen. Kështu që në gjitha mendoj iniciativat që për zhvillimin e qëndrueshëm vendor dhe për përmirësimin dhe për punën e të rive në zonat bregdetare, në zonat ku ka pasuri natyrore, mendoj se është një nevojë e domosdoshme për ta nxitur sipërmarrjen e të rive dhe për ta mbështetur. E gjej jashtëzakonisht e rëndësishme, jam shumë supportues në këtë dhe mendoj se në pikët e programit kjo është një element i rëndësishëm. Prioriteti të kemi edhe resurse turistike, ja tha dhe vetë Shkodra është bekuar, dhe Portugal në Velipoj, edhe po tha ende njëri në altë në borë. Si kemi planifikuar me konkretisht që të promovohet Shkodra turistike? Promovimi i Shkodrës turistike fillon me përmendimin tim ka dy anë. Në vetvete që të promovosh do të kesh, do të ofrosh. Sigurisht promovon ato që ke, po ato që po ndërton. Do të kemi një, domethënë në projekt ju keni parë ndoshta që
Veliporin, po marrim Veliporin, si një qendër ose si oferta më e mirë turistike që kemi ne. Velipoja sot është produkti që sjell ekonomikisht më shumë në turizëm. Dy nga investimet që kemi thënë në Velipoj, të cilat e maksimizojnë shumë interesin ekonomik të Velipojës, kuptojnë edhe gjithë rajonin të Shkodrës, janë ura e Bunës, po themi, dhe rruga që lidh Shënqinin me Velipojën. Kjo në fakt është për mua një dhuratë e jashtëzakonshme, jo dhuratë, po një investim i jashtëzakonshëm, i cili krijon një nga plazhet më unike në gjithë Mesneon. Është bëhet 50 km plazh, i cili është i pandërprer, me urën e punës në pule dhe me këtë. Tani për ta lidhur me çështën. Pra, nëse ne si bashki ose si arrim të promovojmë, do të në radhë parti bën një produkt i cili është unik, që se ka kërkush. Dhe që në momentin e parti ke një avantazh konkurrues që në Velipoj ti je në një ofertë turistike që se ka kërkush. Atëherë ti në mënyrë të jashtëzakonshme mund të fillosh që tani të promovosh dhe të tregosh çfarë hapësish dhe çfarë avantazhesh ke ti me të. Ti ke avantazhet realisht, por ty të duhet patjetër ta shprehësh. Ne nëpërmjet investimeve do të jemi në gjendje të bëjmë të tregojmë pjesën më të mirë edhe në pjesën më të mirë të këtyre investimeve. Do të them një gjë. Kam hedhur idenë e fondit të zhvillimit të Shkodrës. Fondi i zhvillimit të Shkodrës në koncept është një fond që do të mbledhë financimet e donatorëve para të qeverisë, gjitha llojet e mekanizmave për të bërë ndërhyrje të Shkodrës. Një komponent i jashtëzakonshëm i kësaj mund të jetë promotiv. Një komponent mund të jetë promotiv, i cili në bashkëpunim me shoqatat, në bashkëpunim me rinjin, t'i japi, është e pamundur ta investosh, ta zhvillosh një vend pa arritur ta promovosh atë. Ndoshta në programet tona më të detajuara të financimeve, ky aks mund të gjendet si një pjesë e komponenteve të financimit bashkë me zhvillimin dhe me investimet e tjera promovuese për turizmin e zonës. Arrim në prioriteti 4, transporti publik i aksesueshëm dhe i sigurt për gjithë qytetarët e Shkodrës. Përfundimi dhe dhënia në funksion e terminalit të autobusëve në Bashkinë Shkodër. Restaurimi i stacioneve të autobusit ku publikohet dhe respektohet orari, si dhe rritja e frekuencës së lëvizjes së autobusëve, si dhe shtimi i linjave që lidhin fshatrat në qytetin e Shkodrës. Tani për fat keq këtu jemi shumë brava me sa di edhe me sa kemi. Ne këtu kemi shumë për të bërë. Ajo që kemi obligatisëm në fakt është një projekt mbi qarkullimin. Mungon një projekt profesional mbi qarkullimin në Shkodër. Pra, se si lëvizet qarkullimi urban në qytet. Pra nuk ka një qartësi, sepse ajo është studim në vetë që mobiliteti në qytet. Mendoj që ajo është pjesa e parë, sepse nuk mund bësh rregullime të pjesshme duke mos ditë ku hyet nga një rrugë, nga ka drejtimi në rrugë, se si lëvizet qarkullimi. Kështu që ky është studimi i parë që mendoj se unë kam kërkuar për ta bërë, që të jetë funksion të kësaj, por sigurisht është prioritet. Jashtëzakonshëm është domosdoshmëri. Unë kam testuar këtë kërkesë tuaj edhe nëpër qendra prodhimi dhe pune, pasionerie pushto, është domosdoshmëri jashtëzakonshme, sidomos në kushtet ku kemi ne sot grupe punëtorësh që lëvizin me bicikleta në rrugë ku s'ka bicikleta, ku s'ka trafik, s'ka kursi, kur kemi kur kemi qenë në rrugë që s'na lënë me ecë rahat, kur kemi situatë. Domethënë, e gjithë kjo pjesa e qarkullimit, duke përfshirë ditëse duhet rregulluar, por vendosja e autobusit urban jep në mënyrë të jashtëzakonshme do të thonë një lloj eficience për gjithë sistemin e punëve, kështu që unë mendoj se kjo është një gjë që e pranoj dhe mendoj që do të jetë prioritet. Cilat janë planet që keni ju për përshtimin e këtyre linjave të transportit publik, në kohë që drejtuesit të transportit publik, që janë privat, ankohen që një herë pas here ose shumicën e kohës të bëjnë lëvizje nëpër qytet poshtë. Në kohë kam tjetër kemi edhe shumë zona, jo vetëm brenda pjesëve të qytetit që nuk janë mbuluara nga transporti publik. Zona shumë të Unë mendoj se
se jam bosh sepse nuk ka korrektesë. Mendoj se jam bosh sepse sistemi nuk funksionon. Dhe kur sistemi nuk funksionon, ti nuk ke besim në sistemi. Dhe kur s'ke besim në sistemi, ti nuk nises me shkollën autobus. Kjo është e qartë fare. Është shtrënguesi numër 1, nëse ty besim bosh, ti ke nevojë të jashtëzakonshme dhe ke sistem bosh, tregoj që sistemi nuk t'i ofron ty sigurinë për të përdorur. Nëse s'të vjen orar, nëse nuk vjen shpesh, nëse nuk e gjen aty, ti nuk shkon. Dhe unë mendoj se kjo do të jetë arsyeja pse arsyeja kryesore pse ti nuk funksionon sistemi. Dhe pastaj është kjo debati. Kemi një sistem për mua primitiv të pakrahasueshëm mas një qyteti të sistemit urban. Sepse ne në gjithë mënyrës si është janë menaxhuar, mendoj se do të vazhdosh me pyetje po pse s'kemi një rrugë bicikletas, pastaj do të vazhdoj pyetje pse s'kemi trotuar të rregullt, pastaj do të pyesh pse s'kemi pasardhë të rregullt, pastaj do të pyesh edhe pse s'ka vende për taksit, pastaj do të pyesh pse te taksit rrin makinat e tjera, dhe pse makinat e tjera kanë këtu ka shumë se. Dhe pseja kryesore është menaxhimi dhe një bashki që do të jetë në punë. Besoni, nuk është për propagandë, nuk është për politikë. Një bashki duhet të punojë. Njerëzit paguhen për të punuar. Dhe duhet të shkojnë në punë dhe duhet të shkojnë për të zgjidhur problemet e qytetit. Nuk është çdo gjë çështje e financimit, por edhe financimit. Njerëzit duhet të punojnë. Dhe duhet të kemi kujdese për qytetin. Këto elemente që thash janë element që bashkia nuk është në punë. Është e mbyllur dhe nuk merret me gjërat e lehta. Dhe për këtë arsye, këto janë gjërat të cilat rregullohen në momentin që njerëzit punojnë. Dhe punojnë me seriozitet për detyrat që kanë në bashki. Prioriteti 5, shkollat, kopshtet dhe qertet. Funksionimi i sistemeve të mbrojtjes në infrastrukturat shkollore duke garantuar rëndën e parë për vendosjen në punë të kaldajave të faktikimit. Rregullimi i infrastrukturës së rështimuar në njësitë administrative, krijimi i terreneve të reja sportive dhe restaurimi i këndëve sportive, palestrave të shkollave të qytetit për promovimin e sportit, si stil shëndetshëm jetese për të rinjtë dhe qytetarët. Ngrohje. Dhe nisim me ngrohje, dhe fakt. Tani aty nuk është as ngrohje. Ne kemi probleme se në disa nga shkollat po bëjmë ngrohje me gaz, edhe kemi shqetësime dhe të rrezikut të nxënësve nga kjo. Kam thënë në takim me grupet e interesit për arsye. Qartësisht do një problematika. Mora ngrohje si simbol të nivelit shumë të ulët të infrastrukturës apo të kushteve të shkollave. Që do të jetë me një herë e parë kjo, mos kemi ngrohje me gaz. Për arsye të rrezikut. Tash kanë vetë disa shkolla apo shkolla me detyrë. Po e fillojmë ato. Apo ambiente sportive të shkollave të cilat përdoren pasdite, nuk e di si përdoren. Po tjetër ato pak dhe shumë pak ambiente sportive që kanë në shkolla sot, nuk janë funksion pasdite për rinj. O për një arsye përdoren, a përdoren për një arsye tjetër, po jo të tjera. Por mungesat e territoreve sportive në përgjithësi nuk ka qytet, s'ket kaq pak. Nuk ka. Shkoni kudo në Shqipëri. Po dhe shkoni në Lezhë, po shkoni në Korçë. Dhe nuk kemi. Dhe në mënyrë absolute. Një nga projektet që ka paraqitur së fundit në hyrje të karet të rreth sportive, në kompleksin në parkun e madh të hyrjes në Shkodër, në një nga pjesët kryesore të asaj mushkërie të Shkodrës të parkut të hyrjes, ku përveç amfiteatrit edhe muzeut të lundrimit dhe shëndetores, është një kënd sportiv jashtëzakonshëm që është parashikuar për të. Është në investimet e para për filluar të dëmë shejt se si mund të thonë. Por problemi i shkollës në përgjithësi është i lidhur me problemet e tjera që kanë, të kushteve të shkollat të shkollës dhe infrastrukturës. Është i lidhur me një mënyrë të mos realizimit të detyrave të duhura që do të bëjë bashkia. Është detyrë e bashkisë terrenet sportive të shkollave, detyrë e bashkisë komforti dhe infrastruktura e shkollës. Është detyrë. Dhe për këtë arsye është prapë brenda qyrave të detyrave të shkollës. Ju e keni ngritur për të, pa është detyrë ime. Sekretar bashkie për ta bërë. Nuk është asnjë gjë ekstra që do të bëjmë. Thjesht do bëjmë detyrë. Dhe ajo detyrë është ajo që duhet të shkruaj, do unë marr përsipër edhe kam të rëndësishme që dhe prioritet për të kryer. Jemi në Shkodër, në qytetin e sportit, si do të planifikojmë të asilin këtë problem se Shkodra ka vetëm një fushë publike,
Shënërisht Rusi, tregojnë qindra vajza dhe djemë, nuk ka si kur tjetër, dhe po kujtoj që një bashki si Lushnja ka 4 tilla, bashkimin e Tiranë shqiptare të futbollit. Edhe një fakt tjetër shumë i rëndësishëm që të shkodran që merren në futboll sidomos nga mosha 15 deri 17 vjeç ka gjithë probleme me niskun, ligamente, për shkak të këtyre fushave që mungojnë dhe çdohen tuaj në beton. Si keni menduar të cilën? Jemi, e thash, jemi shumë brava përse përket infrastrukturës sportive, për kushteve, dhe kjo shkon bashkë me gjithë problematikën e bashkisë. Ajo që është konkretisht për këtë në projektin që kemi paraqit janë disa fusha sportive që janë të para që investohen në hyrjet e Shkodrës pas legislativit është në këtë projekt, që është lidhur me projektin e parë të hyrjes në Shkodër, në mënyrë të menjëhershme do të mendoj që do të kemi ndërhyrje të investimeve të tjera përveç investimit të parë për të shkuar në nivelin e qyteteve të tjera. Sot Korça ka një zonë të tërë sportive, e cila e ka bërë dhe kemi shoqe të tjera edhe në qytete të tjera, në Tiranë, kudo. Mendoj që ne mjafton të marrim shokut dhe të krijojmë bashkëpunime që duhet si brenda bashkisë, po dhe jashtë bashkisë, dhe me donatorët mendoj edhe me qeverinë për të marrë projekte për zhvillimin e sportit. Sot rinia po largohet midis tirave dhe nga mungesat që kanë për të ofruar kushte sporti është një prej tyre dhe unë konsiderohet veçanërisht për Shkodrën, ju e dini, kudo mund të rrërush një vonesë ose mungesë investimesh në sport, vetëm në Shkodër, ku Shkodra është 1919 ne kemi klubin e parë dhe parë të Shqipërisë historikisht Vllaznia është e patërueshme që ne jemi prapa tjerë. Kemi qenë gjithë tjerë të parë. Dhe kemi jashtëzakonisht talente dhe jashtëzakonisht energji. Unë nuk do të them atë që është, po është menjëhershme nevoja për të përgjigjur rinisë me këto investime. Lidhi 6 dhe fundit që një përcjellë infrastruktura rrugore, ndërmarrja e sistemit të rrugore të qytetit, përmirësimi i ndriçimit të elementeve të sigurisë rrugore, ndërtimi i rrugës së Divergjinit, sipas Kjo është e rëndësishme, këtu është tani qëse unë kam një punë që kam përgjithë tjetër me infrastrukturën e marrë, me sheshet, me qytetet, me rrugët. Kështu që mendoj që është një gjë përket shumë të mua të filmarme dhe për të angazhuar për këtë. Paraprakisht programun ne kam paraqitur aty që kemi 10 kilometra rrugëve për hyrje të shpejtë, që të bëhemi në punën e investimeve, bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, do të kemi një hyrje të shpejtë të rrugëve të domosdoshme që keni parë se sa kriteria, dhe mos kemi nevojë të rritë vite për të bërë, por shumë shpejt do të bëhet. Është klasifikatorë pak, kemi disa prej tyre të cilat i kemi planifikuar. Kemi një listë të prioriteteve të rrugëve që është sot në listën e Këshillit Bashkiak, të cilat edhe mund nuk i kam tani kopi, por janë në listën 10. Unë kam parë sfundi edhe në përgjithë lagjet, tani që kemi të shumë. Në të gjithë lagjet e Shkodrës kemi akoma pak qendrën, kemi rrugë në të domosdoshme për të riparuar. Edhe në rrethina kemi jashtëzakonisht zona të tilla. Edhe jo më larg ndjem Volipojit 3-4 lagje me jashtëzakonisht shumë banor pas rrugë pa pas rrugë. Do të ka një sistem. Unë mendoj se me një projekt të shpejtë rreth 50 kilometra rrugë rurale ne do të plotësojmë problematikën që ka. Sigurisht këto janë gjëra që bëhen brenda standardeve me ndriçim rrugor dhe me projekt. Ndërtimi i rrugës Dubajgjinit sipas segmentit Prekalj-Kirkut është domosdoshmëri dhe domosdoshmëri dhe prioritet numër 1. Për arsye se kena 3 komuna të kaluar. 3 komuna ne nuk kam qenë që kam investuar deri në Prekalj rrugën nga ora e mesit edhe deri në Prekalj dhe më tej ajo pjesa e rrugës është bërë rruga deri në Tet, por pjesa e lënë e 3 komunave pa lidhur me rrugë rurale me rrugë pa kaluar në qendër. Kështu që ne projektin e kemi gati për të rrugë,
është një projekt i cili mendoj që do të fillojë ndoshta parashikojmë nga fundi i vitit tjetër për të ndërtuar. Por aty ka nevojë emergjente shumë shpejt edhe për rregullime në këtë fond. Po ne kemi parashikuar që fillimin e rrugës preka e tjerë punkt shal, modeli i rrugës sistemi i rrugës. Do të rruga e vjetër e rrugës është një nga prioritetet për të filluar vëndalisht. Besoj se një problem tjetër i madh për qytetarët e Shkodrës nga maj tani afër deri në fund shtatorit është hyrja e Shkodrës, nga Xhaxhapies deri tek parku i Bërtisës dhe në drejtim të shkurës punës, në aty drejtimet për Shirov dhe për në pikën doganore të Moriçanit, në paktën një orë për dalë nga Shkodra, kemi menduar. Ajo është pjesë e projektit të hyrjes së Shkodrës që nga arku i Bërtisës, edhe zgjerimi 2 fish ose 4 kalime i urrit Kaçallekut. Dhe deri është e paraqitur, është në projekt, është detajuar dhe njëkohësisht është edhe fondi për bërjen e saj më një herë. Kemi edhe fondin për të filluar atë. Projekti është detajuar, dhe ai që kemi parë në prezantimin tim të projektit, do të nuk është projekt i vetë. Është projekt i detajuar, me gjithë detajet e një projekti përshtatshëm. Falenderoj Medimetën për prezantimin e 6 prioriteteve që kanë qenë në bashkëpunim edhe me qytetarët në bazë sondazheve, tani do të kërkojmë edhe në pyetje nga salla, ju lutem jeni sa më koncis. Implementoj për i nërvërdimit i banit të problemeve që i gëshëra. Një problemi gjumë që përfasin komunitetet. Në që të tuaj të kujë e fatës ose nuk e gjithë realitetin në shkodës, ose të është politik, unë personalisht si qytetar, si përfasu si shoqërisë civile, si intelektual, isha shumë dëshirë që në dy fatin kemi dy kandidatë, që të gjoshim të dy vojë, të gjitha të. Të të thërë. Folët për bashkë, për kushtëri. Por të gatimi një, që fshjet i bashkjak, ka qenë 100% i partisë që përfason një. Dhe e di një rolin e fshjet i bashkjak. Çfarë zëndime është? Sima, pikërisht për gjithë ata që në noni që të bani, ata që të bëjnë projektet, ato që i keni zgjedhur ju. Dhe të perceptimin qytetar në bazën e plotësore dhe angazhimit tonë për qytetarin, qytetarët shkodran kanë shumë indinjare për Këshillin Bashkiak. Ju jeni të shmitar të asaj. Sa herë Këshilli Bashkiak nuk është nivel. Sa kthej ka diskutuar. Se nuk ka trajtuar problematikën e qytetit Shkodrës. Gjithatë, unë nuk du të ndalem, sepse kam shumë përgjithësi, dhe për të kundërshtuar, por duhet të themi se edhe për rinin, Bashkia e Shkodrës ka bërë. Ma ti është përgjeshëm që i nëngjeshëm, dhe ti thuash këtu, se pjesë e mundës e shërit se ka bërë. Ma në vështëre. Ka të marrë, kam shumë e të thotë. Jo, shumë që janë në atë të Pyetja është që ti mund të bashkëta të ditës në nasion. Tek punë nuk i mësueshëm me progjekte. Pyetja është se Mësueshja nuk është e rinj, do kam pyetur. na duhet pyetje. Nëse ke një pyetje, si do të zgjidhni? Sepse diskutimi do të mbi 6 prioritete që Me vetë je shumë provi, je shumë i përgjithshëm. Ti vazhdimisht flet për atë që ke punuar, por ti je drejtor i një agjencie që ka milione lekë. Dhe drejtori i bashkimit është një përgjigje të ashtu. Prandaj Atëherë, do të them dy fjalë se ka rëndësi për respekt të atyre njerëzve që na dëgjojnë. Fjallë e të bëjmë si sa të shumë, nuk kam shumë dëshirë. Pse i shqetësuar, i mërzitur? Nuk ka asgjë që do të bisedojmë, ne do të diskutojmë këtu dhe unë do të pranoj që çdo gjë. Po jo janë qytetarë Shkodrës. Një qytetar qytetarisë Shkodranit, do të shumë mirë.
një qytetin e Shkodrës e bën shenjë tani. Kjo kishte një kritik për Këshillin Bashkiak. Kam menaxher, shikoj sy dhe pa ushqim. Edhe në profesionin psikologët që përmësujnë në mësere. Shumë. Tani, Edhe një shka tjetër për Këshillin Bashkiak që keni promovuar. A ka mundësi sa të keni futur? Kjo është pyetje, Sa të keni futur? Kjo është pyetje. tani. Jo, do të jam një gjë që ka rëndësi për. Unë nuk jam teori sepse ai sa flak devotia që kam bërë. Unë kam bërë 2100 projekte në këtë. Pratë një personit. Jo, shumë. Unë kam bërë projekte. Shta këshën e projekte, jo, investime. Okej, do të vishë që ke përpara një që ka 20 vjet që merret vetëm në punë reale. Dhe me që e kishe, jam njeriu që bëj punë reale, s'kam bërë asnjëherë punë fjalësh as politikë. Asnjë ditë s'kam bërë politikë. Kam bërë vetëm punë. Dhe gjithë që shikon, ja ta mbaroj, ja, çose kam bërë vetëm punë reale. Dhe gjithë që shikon tash, duke na rrugë vërtetë, nga vërtetë, nga Shiroka, nga Maruni, ja bëra në fond që unë kam qenë drejtori i fondit dhe verifikoje dhe gjithë investime. Kështu që mos e thuaj që unë jam teori, unë jam praktik. Unë di me bërë punë dhe kam eksperiencë. Unë që do ta bëj punë. Ka që ti është, nuk ka asgjë të shqetësu dhe vazhdoj të diskutimi më tej. Dhe për këtë punë kam marrë. Dhe për disa punë për që kam bërë gjithku në Shqipëri, për 20 vitesh do bëj në Shkodër. Kjo është një gjë që nuk ka dhe jam më shqetësu. Tek kryesa rrallës që lutem jo debatet, si jemi vetëm për disa pyetje se po. Jo thjesht nuk dalin një shtet. Kush na jep? Udhime praktike. Pikën e fatë në pikën e të kontratë sociale, një të sistemi të kërkesat në funksionimin e mekanizmit të koordinuar të familjes. Fakt vjen të thonë që bashkia është një bashkë e para që përmbledh mekanizmin e koordinimit të familjes, por këto marrëdhënie mundën të thonë që aktualisht komiteti drejtues i cili duhet të drejtohet nga kryetari i bashkisë nuk është ndërtuar asnjëherë dhe ekipi teknik ndërdisciplinar, i cili në bazë të ligjit nuk nizet çdo një muaj, nizet vetëm për raste në të cilat janë të shqyrtuar. Në kohë, ndërtimi ligjor është që komiteti drejtues i cili drejtohet nga kryetari i bashkisë duhet të nizet një herë në 3 muaj. Si mendoni se mund ta menaxhoni zhveshtimin e këtij komiteti drejtues, meqenëse kryetaria më poshtë nuk ka ta respektoj klasat ligjore sociale çdo 3 muaj. Dhe për sa i përket bonusit të çorave, do të ishim dashur të ketë më shumë vëmendje për gratë familjare, që pavarësisht statusit të tyre të punës apo jo, fakti që janë krye familjare përballen me sfida të jashtëzakonshme dhe ky bonus çoraje duhet të jetë i plot për ta bërë gjithë çoran mujore për gratë krye familjare. Keni bërë një si propozim të çështës e bashkia për bonusin që rast? Është bërë një diskutim në Është bërë nëpërmjet analizës së grave, pra kemi një bonus çoraje me cilën mbështet bashkia gratë klimatike familja, ajo çfarë ne kërkojmë është rritet numri i fituesve dhe rritet numri i masës që të jetë e plot, pa të mos jetë në varësi të kushteve në të cilat gruaja është e punëtuar apo jo dhe ka bërë një pjesë e bonusit së çorave në varësi të kushteve të punësimit. Edhe një gjë tjetër ndoshta do ta citonin më herë për kolekt i rëshës, me gjitha dhe gjerasin për të thonë që në asnjë njësit administrative të qytetit të Shkodrës nuk pas një grup apo vajzë administratore. A mendoni se mund të jetë nëse ju do të merrni drejtimin e bashkisë Shkodrës? Ajo pyetja e parë ishte përse nuk është mbledhur forumi dhe ajo e koordinimit, grupi i koordinimit me të. Ajo edhe ose në drejtimin e ajo çfarë unë besoj se ndodh është që normalisht për shkak ngarkesës që ka kryetari i bashkisë, nuk ka dhënë letimi ta menaxhojë që ta mbledh çdo 3 muaj këtë komitet drejtues, sepse nuk do të jetë vetëm kryetari, por do të jenë edhe titullar të një sëri institucionesh që janë A ka një sugjerim tjetër për të bërë në një mënyrë të realizueshme, se sa kuptoj nuk është bërë se ka qenë e pamundur për të realizuar ose nuk ka qenë prioritet. Sepse nëse ka qenë nëse diçka atëherë është bërë gabimi që kurse ndoshta mund të delegohet si proces
dhe mund të organizohet në mënyrë të deleguar, sepse më e keqja nga këto kush është, nuk është duket mua, po e diskutojmë. Tani, në moment që nuk arrin dot kryetari i bashkisë ta bëjë forumin, ose ta menaxhojë dot, ka dy zgjidhje. O ta gjej kohën, o ta delegojë në mënyrë që mos mezi puna pa bërë. Të gjej kohë. Do të jetë kohë sepse e di, nëse është gjë ligji, duhet patjetër kohë dhe duhet të realizohet. Kjo për mua tani është çështje e mënyrës se si e ke raportin me punën, me organizimin dhe me ligjin. Dhe unë besoj se këtu s'ka nevojë të marrë një angazhim që kurse them që për mua ligji është gjë e rëndësishme dhe nëse kjo është një gjë, kështu që unë natyrisht jam tek përgjigjja për ta gjetur kohën dhe për të qenë i angazhuar. Ndërsa përsa i përket pjesës së bonusit të qeras dhe mënyrës se si duhet, unë besoj edhe të jap një përgjigje në përgjithësi për këtë lloj mekanizmi. Mos prisni që unë sot të them që po do ta rregulloj. Jo, unë do të them që ne do ulemi dhe do të gjejmë mekanizmin për ta zgjidhur problemin e adresuar ose do të jemi të qartë në dy palë, nëse zgjidhim ose jo, ne do të jemi transparent. Dhe do të jemi të komunikueshëm. Pra, aty që ofroj në këtë moment, edhe që është një nga pikat e tjera, është transparenca, komunikimi dhe vendimarrja e përbashkët. Dhe në atë moment do kesh dhe përgjigjen e kemi bërë apo se kemi bërë. Po të pyesësh ashtu po. Jam në gjendje dhe dua ta bëj sepse më duket e drejtë që të krijohet. Por nuk e di sot se si është buxheti, nuk e di si është sot mundësia. Në këtë rast, por kjo është pjesë që në moment që kemi komunikimin, kemi transparencën dhe gjërat e tjera, ne marrim dhe përgjigjen për këtë çështje. Abbiamo coordinatore regionale, c'è una scontare con noi në shkollë. Në dy në shkollë për çfarë shkëndijë. Faleminderit për prezantimin e ideës. Unë kam një pika për më tekstuar. Këshilli vendore i nisë vendimin në politikat vendore për të rinj. Në fakt një këshill vendor i rinjës është krijuar në shkollë, sepse është një organizatë që drejtojnë punën e tij. Unë në disa herë në bazë të projektit për të dhënë edhe opsione të për të krijuar një draft të atij memorandumi të punës apo në draft për punën të cilën fokusohet në zgjidhjen e çështjeve të rinjës, marrë problematika dhe prioritetet e tij. Ideja është si ta bëjmë atë sa më funksional. Pika tjetër është këshilli vendor i si bëhet sa më funksional. Janë këshilli vendor i publike është ngritë me iniciativën e OSOE-s, është ngritë në disa bashki të Shqipërisë, dhe ne jemi një bashki të cilat e kemi ngritur tashmë, nga trajnu edhe ato persona të cilët janë pjesë e këtij këshilli, një nga ato janë ato që ne kemi marrë pjesë në trajnimin, si profesioniste me organizatat e shoqërisë civile, si mund të bëhet sa më funksional në mënyrë që të jetë sa më konkret në ato kontribute që do të japin në komunitet. Kam të diçka tjetër, që ose është një më? Shkollim të Desha me përmend pak këtu ka dhe prisë, po mund të arrijë që ka dhe prisë të cilët janë të angazhuar në ato brandet apo skemat për nxitjen e punësimit të të rinjve dhe vetë punësimit të të rinjve. Më pëlqeu kjo pika të nxitja si përmendje se kjo nxitja. Tashmë është bërë një punë dhe janë nxitur. Nuk do të di si është qëndrueshmëria, si do të jetë qëndrueshmëria. Sepse apo kontaktet e pazdueshme që ne kemi nëpërmjet projekteve të ndryshme, takimet e koordinuese që bëjmë ne organizatat të shkollave, ftojnë edhe këto rinj, sepse janë pjesë janë produkti të këtyre projekteve të cilat kanë promovuar organizatat bashkëpunëta dhe mënyrën trajnare të punësimit. Por ama, ne shkojmë di si të funksionojë qëndrueshmëria e këtyre bizneseve, me çfarë paraqesin problematika në qëndrueshmërinë e tyre financiare. Sa do të jetë ajo absolutisht e kontributi bashkisë në këtë. Dy konsiderata kam. Rritem njëherë me këshillin rinor edhe me këshillin vendor sigurisë publike. Me sa kuptoj kemi eksperjenca të mira. Edhe unë jam absolutisht i hapur dhe sportus për eksperjenca të mira. Edhe me bashkinë gjatë kësaj kohe dhe me rritjen e kapacitetit që kanë bërë të. Do të thënë për mua është diçka shumë e rëndësishme që kemi
Dhe në përgjithësi, çfarëdo eksperiencë të mirë kemi në bashki sot. Edhe në të marrëdhënie të krimeve vetëm se mund ta suportojmë, ta mbështesim dhe njëkohësisht ta dëgjojmë për ta ndërtuar pjesën tjetër. Dhe kjo është në filozofinë time të punëve, duke parë gjërat në këtë styl. Kështu që para shkruaj një mbështetje vogël financiare për me që punë çelën tek pjesa e buxheteve, sepse të rinjt kanë nevojë për realizimin e iniciativave të tyre, por është shumë e rëndësishme që ato të mbështeten financiarisht. Me projekte shumë vogla ose me fonde shumë vogla pa marrë fondin aty për ta. shikoj çfarë mendojnë kamë për këtë. Për këtë çështje kam të që mbështetja duhet të jetë patjetër. Mekanizmi i mbështetjes duhet të jetë i rregulluar që të jetë motivues. Dhe jo si mbështetje, në kuptimin që kemi mbështetje. Por ti duhet motivosh me mbështetje financiare atë që ecën, atë që ka sukses dhe atë që përpiqet. Kështu që mekanizmi se si bëhet mbështetja dhe në rastin konkret, për shembull, ka filluar mirë, e ke mbështetur, ai ka dhe pak nevojë për tesën më tepër, duhet patjetër. Por nëse ty të dështon, nëse shikosh nuk vetëm mbështetja, sa për mbështetje nuk ka vlerë. Por kjo është një mekanizëm që unë mendoj që rregullohet gjatë kohës që përgatitjen procedurat dhe komunikim me ekspertizën e duhur për mekanizëm. Por në filozofinë e mbështetjes së biznesit dhe trive që rënë dakord është domosdoshme. Kjo është e ardhmja e ekonomisë tonë në qytet. Është e ardhmja e ekonomisë lokale. Nuk mundet mos ta bësh këtë gjë. Nëse bën ti ja bën një dëm shumë madh vetes, nëse nuk inicion, nuk inspiron, dhe aq më tepër, nëse ekonomia e qytetit fillon të zhvillohet mbi bazën e investimeve që vijnë, mbi bazën e turizmit që shton, mbi bazën e interesit. Kjo është drejtimi e fuqizimit e ekonomisë bizneseve të reja dhe njëkohësisht të bizneseve të rinjisë veçanërisht. Një ka një pyetje nga të ri, më konces izon, ma një pyetje nga të ri që kemi? Po, të dhe. Doja të pyesja rrugën që vazhdoni nga Shkodra në Lezhë. Ato rrugë që janë bërë shumë aksidente. Për të e tja, do vinë drejt Leka ose drita nga anash? Nga Shkodra që përmesi. Po, do bëni projektin e Shkodrës, nga Lezhë për Po, projekti do të jetë projekt tani ai që po bëhet, që është nga Mauriçani deri në Lezhë, që është aksi i ri fare, që është po them unë autostrada Adriatico-Joniane, e cila ajo është investimi kryesor i madh që pritet të fillojë në vite. Ai do të brenda standardeve europiane, totalisht. Kjo është një gjë. Dhe ka filluar një pjesë të vazhdojnë pjesë të tjera. Kështu që aty nuk ka diskutim që do të jetë ndërtuar sipas parametrave. Ajo nuk kam sot për të një kohë, për që kam mbaruar studimi dhe janë gjithë fondet europiane për këtë. Do të kemi një. Për momentin tani në pjesën e gjendjes së sotme, nuk e di nëse është një gjë që mund të bëjë ndërhyrje të vogla mbrojtëse ose rregullime të tilla, është një çështje që do të mundojnë të ridiskutoj për emergjencën e momentit si mund të rregullohet trafiku që mos ketë aksidente për momentin. Por zgjidhja shumë e drejtë, shumë e drejtë. Kanë paralimet dhe kanë parë shumë njerëz që kanë bërë kanë dokë. Po, ajo është një rrugë e rrezikshme e cila duhet të ketë kujdes, por nuk zgjidhet me mbrojtje anësore, ka mekanizma të tjerë që zgjidhet. Po zgjidhja patgjatë e saj është rruga e re, autostrada e re Adriatico-Joniane, e cila e zgjidh përfundimisht problemin e lidhjes së Shkodrës me gjithë pjesën tjetër të Tiranës së Mëdhtë. Kemi rritur limitet e kohës dhe një pyetje të fundit sa më shumë. Jo, vetëm kemi tu. Shkak të ndërtimit. Okej, sa më koncis
janë e gjeni për nivel nacional dhe të fëmijët të vetë. Këto janë me vazhdim. O në vite de fond, cada persona la conosce. Direi e fondi por frequentare due volte, due Jemi lek, sinceramente. Jemi lek. Për këtë procesit po kthej na në universitet, në konceptin e universitetit. Mendoj që kemi bërë disa përpjekje faktikisht për të përkuar në universitetin e drejtëria, në doktoraturën, në hapjen e degë të tjera, të pjesëpores. Por mendoj që është një proces pak më i gjatë, dhe është një proces që duhet të vazhdojë. Nuk është një gjë që kemi pas sukses, një që kemi pas disa progra, mendoj që është një proces dhe shumë e rëndësishme në këtë moment të fillimit të Shkodrës, ne kemi në gjendje ta mbështesim akoma më shumë universitetin të drejtimit. Ka apo konkret në kthejmin e statusit në bashkiak në rajonin e statutit Shkodrës. Të spitalit. Të spitalit. Jo që hapë mundësi për ka dekra e. Të dinësisë në Shkodër, në nivelin e gjithës të dijnë e tjerë. Pa, a kemi hapë të ndërë? Jo, shiko, di, premtimi i koncept ka qenë, ne kena diskutuar për konceptin, se si deputet, ajo nuk është një proces që zhjith atë deputet. Ne kemi pas një koncept, Por të vimi, po. Jo, përgjigju. Po, dhe jemi Por të vimi, po. Jo një, normalisht do të bëjnë gjithë deputet. për fortë vite. Ajo për momentin nuk është një gjë që është në dorë as deputetit, as këshillit. Por jam sigur se lobimi nga pozicioni kryetarit të bashkisë kësaj është shumë më i fortë se sa po të bëhet nga pozicioni i deputetit, sepse nga pozicioni i deputetit merresh me ligjet, merret me këshillin e deputetit, kurse nga pozicioni i bashkisë do të kuptoj një gjë, që do ta vazhdojmë konceptuar. Po pra, jo ka për ministrin, po kuma te për fortë, Mos tash në pozicionin e kandidatit për kryetar bashkisë. Për Vullnetarizmin dhe për çfarë? Për vullnetarizmin nuk kam të sekond një përgjigje dhe në një moment të dytë dhe për qendrat rezidenciale besoj që kam absolutisht ndjeshmërinë dhe mungesën në të cilën që kena bërë me organizatat jo fitimtruese. Mendoj që bashkia mund të përgatisë një program në një sekond. Përgjigje. Do të përgjigjem një sekondë, sepse kemi kohën për debat. Ju keni munguar tash do ta kuptoni që dhe mund të ketë gabime organizative ose se kemi ftuar. Okej, kemi do të keni këtu kemi kohën shumë të shkuar. Dhe kemi pakën e 3-4 persona. Ka një gjë desha një koment. Nuk ka asgjë në gjithë qenën time për përjashtim dikën në gjithë fundit. Do ta të shkruaj. Dhe kur s'do ta gjesh ti, ta marrë krenuar me punën tonë. Ta marrë Në foj për e tjerë. Në të gjitha analizë për të smunë. Shumë vite janë krenuar me bashkëpunime të ne. Që s'ka përderore të takit është do të thënë gjë, se do të dish me kërko për të edhe të dajë. Nuk besoj që kam të shkuar. Kemi edhe takime tjera ku edhe do vitoni ajo që
Po ta vesh vetë censurën e kam unë ajo, që s'kom vlerë fort. Edhe unë habitem se si kur vesh censurën na Karibia, kam gjithmonë të flas për vetë censurë. Edhe po kërkon se po vetë censurë, vetëm po mundon të flas për çfarë. Ti s'kom vlerë të thotë se vetë censurë. Tani do të thjesht. Se e parë është taki i parë tash. Edhe në asnjë pikë formimin tim nuk e kam me të censurë. Edhe jam krejtësisht e hapur dhe shumë bashkëpunës, të dashosh pak më shumë. Nëse ke munguar në një takim të ctuar, nuk për mua, nuk mund t'japësh vetes kaq shumë forcë për të thënë që kena preshur. Mund të jetë gabim. Forse ne punë. Edhe unë në person që kemi mbritur në fund tani në momentit të firmosim edhe kontratën sociale që nuk kupton faktin moralisht nëse ju fitoni edhe vizë dashme në të prodheni për këto pika të cilat do të nënshkruani. Mos harroni se do t'ju vëzhgojmë që të asaj prodhët. Është shkruar për emailin po jo për moshën e tretë, po unë kam diskutuar me një tjetër, po nuk do ta shkruaj diskutuar. Harrojmë edhe në datën 27, kemi takimin tjetër me kandidatin e koalicionit bashkëdhënshëm